70% e personave të dëmtuar nga shpërthimet e minave apo municioneve në Shqipëri nuk marrin pension invaliditeti. Ky 40-vjeçar është një prej tyre që ka humbur njërën këmbë pas shpërthimit të minës në tokën ku punonte. Edhe pse numri invalidëve të punës shtohet çdo vit me 4500, ai nuk e përfiton pagesën. Ram parcelën kone 97-s. Po punoshëm te kjo shtëpi ime në parcelë, e plasim, ndëmtoj kamën, u çon në spital. Çfarë ndihme merrni nga shteti? Asnjë lloj ndihme, nuk përfitoj se s'kam qenë i siguruar. Kreu i shoqatës së këtyre personave pohon se problem mbetet edhe sigurimi i protezave. Përfitoj një ndim tjetër ekonomike, sociale, por jo pension. Mund të shkoje deri në 50.000 lekë, 60.000 lekë vjet. Kryesore është marrja e shërbimeve, bazë shërbimeve shëndetësore të cilat kushtojnë për këtë lloj kategorie njerëzish. Mund të përmendim aksidentin e fundit të ndodhur në Fushkruj para pak ditëve, ku një fëmijë moshës 14 vjeç nga fshati Nikol humbi jetën dhe tetë të tjerë u plagosën me granatë. Dhe si rast të tillë ju e dini që ka ndodhur edhe më parë. Në total ka 1000 persona të aksidentuar nga minat, 11% janë fëmijë dhe 12% të tjerë adoleshentë.